i dashur, o pejgamber i Zotit, kallëzoj umetit tan, kallëzoj u trive, let jen plot vullnet, let jen plot dashuri ndaj fes dhe vatanit, let jen plot dashuri ndaj trojeve të veta, se një dit s'ka qare par një dit e bardh për neve. Sa të zeza ka patën, ka patë ditë zeza, ka patën mujtë zi, edhe vitët zeza, që në tana antë këshia dhe shkelje dhe nënshmime, dhe përkullje, ama pashime dhe patishim, se ti dhe one, nëse i qelë misit, ti dhe one, nëse kemi vullnet mrenda dhe shpirtin avlën prej për të mirë, pashime se një ditë prej ditëve ajo që ka thonë Zotin Kur'an, la të kënatu min rahmetillah, mos hikni prej rahmetit Zotit, prej shpresës, prej të mirës, se Allah i Dhul Gjelal gjithve ju falë, dhe një dit prej ditve, pashime se do të gëzoni dit bardha, dhe insha Allah, për këtë popunojmë ne, mos qofshim për neve, për mua dhe për ti që s'ti je në gjami sot këto, insha Allah për e vlat të tonë, për gjalin tem edhe në gjalin tanë, gjalin tem edhe në nipin tanë, edhe për atat e ke fundit, mos kodë për neve, insha Allah Zoti, njana e dojmë këtë dunja, kur gjatë që të rëzdojmë, as si përkullim i kuj, as si bim ruku kuj, as je ullim i kokën para kërkuj, as të dera kërkuj nuk nalmi, jashtë as e të një derë nalmi, të dera Allahut Dhul Gjelal, kuj si përkullemi, kuj si a ullim i kokën, kuj nuk i lutemi, jashtë a madhërisë Zotit Dhul Gjelal, po nja e kemi na, faqebar të jetojmë, që gjitha ligjaratët, gjitha temët tona sjellën rreth kësaj fjale, të jetojmë faqebardh, nëse do me vdek faqebardh, jeto faqebardh, ama s'mundësh me jetu faqezi dhe me vdekën faqebardh, nuk mundësh me tradhtu fenë dhe vatanin dhe me vdekën heroj, me vdekë shehid asnjëherë jo, ai që tradhton fenë dhe tradhton vatanin dhe tradhton popullin e vet, atë e ka bën lanet.